11 shtetas shqiptare kanë udhëtuar në orët e para të mëngjesit të sotëm nga Izraeli për në Shqipëri përmes një fluturimi të organizuar nga Malizi. Ministria për Evropën dhe punët e jashtme vjen të shohë të gjitha mundësitë dhe është në kontakt edhe me ministritë e vendeve të tjera të rajonit për të ardhur në ndihmë të gjithë qytetarëve që kërkojnë të kthehen në vendet e tyre. Jetoj në Izrael ka 29 vite, por në këto ditë të veçanta që po kalon në Izraeli, ishte shumë e vështirë për mua. Me ndihmën e Ministrisë për Evropën dhe punët e jashtme, me ndihmën e madhe të tyre dhe të palodhur që ata kanë bërë, neve na bën të mundur që të udhëtojmë drejt Shqipërisë. Unë i falenderoj shumë nga zemra, unë dhe familja ime. U shpreh një shqiptare për këtë tragjedi.